Sikur sa Allahu Gjellahu kur ta përzinon, nuk tha mos e bëni punë në keqe të amëritë, për qëka tha, wala ta kërëbu zina, mos u afrani, dhe pasat në ka të regu, qëka i bjen mu afru, qëka i bjen mu afru. Në qovë se për shambu, veprime që islami na obligon me indrëmor, për të kryu një distans me zinive, që garantohet morali, nuk i kuptojnë mbi bazën e këti procesi, janë pa kuptim të veprimet. Janë pa kuptim të veprimet. Një po kërë e mërë si të tërsisht i proces, a po, nuk realizot, kja pa qëta, nuk mune që pa. Përndaj, duhet me respektu distancën. Distanca ka njerë nuk kuptan, për shambull, nuk distanca të në nëzër, nga njerë nuk kuptan, për shambull, injërimin, nuk kuptan, për shambull, shmang, jo. A ka mësë një me komunikun distancë? Ka mësë. Që ka për shambull, për me mpoju mu, keni marë distancë. Pse kje pjesë është e mushën? Se së më shë mira, pëtër. Pse e më shytë për nështë është e mushën? Se së më shë, pëtër. Duhet distancë, duhet pozicion me mujtë me përfituma, pëtër. Andaj distancën që i shta me parashe mes dy gjinive, nuk është injërim, nuk e largim. Jo, është bashkunim. Por nga distanca ku realisht jep produktivitet, pa të cënuar në tjetër në dhe. Dhe kjo është mesatarja. Jo ik, jo preashtim. Asë një gjeni nuk duhet preashtuar. Asë moshtë asë femra. Dytë kanë rallë, të domozdashëm. Nuk ndërtuat dunjoja pa femra. Ne pa mund shmësht, pa asë pa moshkullin. Dhe këta duhet mu përzimi zveti, është gjithësësi. Mirë po përzirja bashkëpunimi në distancë në përsaktuar nga kryuësi. Me regullet e kryuësit, kaq e garantohet për të këtë ditë. Nëse thejet distanca, shumë pasa që ka ndonë, për shambull, distanca që kërkohet për shambull mes dy palve tuja, nuk është distanca që kërkohet mes të afërme. Për kërkohet është, aja distanca rënohet, do në dikun ka, a dikun s'ka. Shukaj për shambull distanca që është mes neve dhe djelit, vetëm kështu, edhe me fakt të shkencore, vetëm në këtë distancë, apo përfitohet nga energjia e dilit. Nëse do të ishte më larg, çfarë do të ndodhte tokë? Do të ngrihej apo? Po të bëhet ishte më afër të DJ, kush e ka vendosur në këtë distancë precize që as nuk na djegë, as nuk na ngrih. Kush e ka bëu? El Hasib, ai që din punë me llogaritmir, Allahu te barekotala. Ai që llogaritmir, e pa ai që e ka vendosur në distancë precize dillin, që vetëm nga kjo distancë në afron dëbi, a i ka përzu distancën, që duhet ta këtë edhe zemrë me dunjon, edhe njëri me tjetërin, edhe kjo me këtë, duhet me respektu këto, më mësu, me lonë diqka, nga diqka mu largu, nga diqka ma shumë, nga diqka ma pak, varsisht nga e që e kërkan fjala, o rabbe kefe kebir,